keni parë dosma, çka u muhabeti këtu? Ju jeni pjesë e qeverisë, ta policia, kështu hynë. Hes, hes, me ma shpejt, o marrë, hes, me shpejt, hes. Jo, jo është të herë i përgjegjen trajnimeve që i kanë marë edukative këta. E ju përgjegjen trajnimeve, a? Jo është të herë. A jo është të herë? Në njëherë vendim me vetë, a? Po, dole mirë? Shakem për shtapi, unë anë afera. A më falni, Bajram Recepi ju ka dërgua, apo? Jo, ne jemë kështu privat, atin kështu ndërhim në vetë. Edhe hyni ku të dani ju, apo? Lukët nalë, të hajtë. Ne ma bazi, këtë ju punë të uasë të lidhin pra nga qenë shpite miria, shtalë të remiria. Mirë, mirë. Ne e respektojmë pushtetin edhe i dorëzohemi pushtetin. E respektojmë mirin se për neve stani në dyheqet, dhjim në hajti. Urna, djali mirë. Komandant, jumë lodhë, jumë tesh, jumë tesh. Kur që zbona, du me loqit policis, du me punu, për lesë malë pikë. He, që bërë, lehem, pas që ka hanë, le. Kam që ka hanë, ha, pëse që ka kam e hangër, që s'kam që ka hanë. Lehem, bërë, ku të më shku, bro? Du me bo politikan. E, gjoja, që, e s'ka? Pse? Që politikan? Që më zbaj gohë ati, asë ptyren për politikan se ki. Pse, që farë ptyre, pas kanë këta që po mirën me politikë? Loj, do s'kam ptyre, hisë, pse? Ja, du më marrë. Ama, i lehtë që të partijës ahime me të do mëndëzija kështu. E, bash, kështu menu. Ha? U mënua promë si budala. Po. Thash, me shkun lëtë kë. Po. Këta dhe qyrë si zhak, pishkojnë punë. Qa, të vëtë si haj, të vëtë të ti s'ki maraki. Ja, më shpejt. Edhe? E, bona men, thash, shkojnë vetë vendosje. Po. Pa tu, pa vo s'kish kalip. Ja, s'kish kalip, kashtu. Kashtu. Të do tjetë. Dhe pulla kanë qilu për ty, me papojnë për gjëdit, plus trendelinës mjek i ka hodu me pivu për gjëdit, po. Edhe s'po ko, për haqitën. Ja, për shtetë pinze i bim, vë, më si kalle, e më shtetë pinze i bim, na, kje, më, dhe njojmë. E, ta shpëti, e që pavu atë s'kish kalli, për të shkallu. O, së të vërtit. E, në peteke, shka ta mërë me një? E, që një me interesant, në shkesh prom, rrumblaj diqka. Ku rrumblaj? Në tavan, në matë, shko. A, kështë më në vakë, shtë në kry, po? E, dhe, pek shyri që të gjeshët, se dishka nuk e kam bashmira, di për me impit e kjo, se pa pas ta mira të s'kish kalip. Ja, pa ta s'kish kalip. Edhe një me, komandant, pse këta të pëdy kësë që t'gjesh gjithë qështu, të kaj qështu? A, që po t'kallëzaj pëse? Dë e mojnë me kru hunën. Kështu? Jo, jo, dhe në fund, kështu. A, jas, mojnë, jas, se zë. Dë e mojnë me kru krytë, për t'in ka? Po, po. Dë e mojnë me hangulla ku i gjishtin aty, që apë t'ju, ne? Aha. Po, edhe dë Më falë, se pas ku musafirë, komandant, më falë. Tu, komandant Dremi, si e? E i mirë. Bajore, që komandant Dremi. Pa, ta prezentaj. Komandant Rëmulli, a i një mirë. Si ka lutë? Si e mirë, komandant. Mirë, jo, si ka lutë? Eqë, nëse dënë këmë orën me të njafë, shumë nuk ka. Po thua? Ja, ka përfundu. Dirë ka. Dirë. Po kryja? Edhe kjo është hakija. Edhe kjo politika hakisije. Jo, jo, kjo me valzë mirët, kjo valzën. Mas baj gore, që ka pishkoj, ka tini haki këtë që këtën. Këtë këtën, po qa. Ka në mirë, s'ka një mirë. A ju, s'ka në vojë, se shokin aimit, për në gjën kry. Pa, pa. Shokin aimit. Shokin aimit, dobre. Urna. Komandant. Fëllë. Bash po ta qef me imë, për të kjo brej, për të pëmë nejë në partijin, politikë. Për të që shën nga lukta aty në vend. Këto me të tërë? Po, ja, që për pësune. Komandant, a për të gënë këti hajvoni temë se nuk ko pa shkallaj në politikë. A për të gënë? Po, bre, po. Vish pak. E denaj që ma kallaj s'ko. Aj, po të me vetë ta, mi vetë sët... Po me vetë këto kallaj, po me vetë tjertë ka të zojnë se. Po tjertë, me vetë ata tjertë. Ky Brukseli, mos e politika kështu, jë natë e joftimi e qëftimi, a me bom jazdo kërriken ku të flitorisin. Po, sa ora. Ja qashtë orë, ja qashtë orë. A, kë nuk është, ja. Ja, ma kësë angusht, bëzë majka orë, ja, ma kësë angusht. Allah, hile, për me që shkallun këtë konventen. He, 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 konventa! Nuk ka nevoj me nëzon vendi, goj. Na ja kim kapacitet edhe zhenojmë kryesin. Po, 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 a të shkanjela? 7-9 kretor për të këja. Pa, e qështë njeva, dhu njeva, ma shumë kështë në kretor, si inkason të në kek. U knaqen, u knaqen, pasha zëtën. No, shëqyrë, kush, ma minë që ka punë 7-9 kretor. Bili një shok jam i thash, himë në konë bunë, hëllë bunë o hajvanë. Tho, s'ka më lëku për e thavisa në shkosha në kretor në për të këja, atin se... Kanë qeve natë bunës mirë, e kanë zbut pa punësin, 7 nuk e kanë zbut. E, për me, njëva që për dëshimi reformatizu qeverin, a është e vërtet? Po, së keni nevoj, shka me reformatizu, si ka dhaj e fjale urtë për pullur, hinë velia, del sabria,
Po, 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 lul Ibrahimi, qko bashkimi, bashkimi, ti me këshur zelë, ti me këshur stenë, aty njejt. U, se vërtet. A, po, na dojna me reformatizu, komandant. Une, pa. Qështë, të ka tek ty? Mu ka tek me reformatizu qeverinë, për edhe ashimi kryeministri që është jashtë, atin, kur tjene dhe gjonë të reformatizu me edhe një antivirus në to, edhe përbarat qeverinë. Gohë qeverinë. Pebojna një qeverinë na me artista. Ja, ja, mësbaj gohë. Ja, po, pëse po... Jebat ma besu për shfarë mësbaj gohë shuji. Po, qeverinë, po, plito, na po, jem pëse kem drejtë, pëse mësme bëllë na. Hajt shko, hint kalzoj, hajt shkojnë, hajt, hajt. Ku, qeverinë, po... Që, ato me hi, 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 he ta... Me dollë zile, da? Ja, pebojna, pebojna. Po, shkojnë tash? Po, për që një strategi e kam shtu. Ha, hajde? Që, për shambull, qeverinë... Po, da me din rrug ta... Minisa ta? Pa de? Ama, mandatorin për mërti, po kërra. Ama, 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 shkoj mas pori. Ministria jashme. Ministria jashme, shka ta mërmenja këtu? Po t'ja fusi mas pori, për të bojmë, na ima bozin. Ja. Po, valohi. Ja, ja, s'pajtoj, komandant. Për lom ministrit jashme të zonë i mës njërë. Pa pse, ministrit? Pse të një osë, kon shpit vetë, dalë edhe ati në fronë të konë. Jo, ja, komandant, s'pajtoj una. Jo, se na imi në dëmë, në dëmë. Se A për stakia? Më skozë, më skozë! Hajtë më pas skender hesirin se ku maj malë, po së kësan s'ka nukes! Suj! E... Ministër kulturës, po... Kulturës nuk kem nevojna për kulturë, ja, na popullë dhe kulturu më jenë, qëfar më s'kem nevojna? S'kem nevoja? Ja, ja, ta hut pa më 5 për koti tjetë në tukë, ja, ja, s'ka nevoj, his, të s'ki kur gjo, ja, më s'ka. Këtu? Këtu, të Ministria Trektis, për shumë, komendant, ka qenë Mimoza Kusari, për më lejosht. Po. Edhe na du të me vendosë femën këtu një këtore. Femën e lahile për zbaj gore. Komendant? Ja, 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 femën zbaj, nuk janë femën për të këti. Shënë. Të këti janë të gjallak. Do të më konë moshën këtu. Bu. Ar, e lomë për shumë, Sabri Fezullahun. E pse për bashkë Sabri? Sabria ku të godit diçka, ku që më zmorë një park pus, pa ti morë ty, venelen. Mi ministër të shëndetësisë, komandant, unë kisha propozu një këngëtar që i kënon mirë live. Haj, zëtë më se bo! Haj, zëtë më se bo! Se mëre? Zua, si më se bo! Po pse, komandant? Haj, zëtë më se bo! Haj, haj, haj! Zua, si më se shkru! Këngëtar që i kënon live! Haj, ta është i ligjën më bo 3 herës në red gjinja, visë me kënon do aty! Po e shfarë? Jo, e bojnë, valo, e bojnë. E... Qa të mërmenja për Ministrë Bujqësis? Ha, këtu ka laj është, Ministrë Bujqësis e lomë e ke galaj Afrim Uqishin. Se Afrim Uqishin? Pse ka të nërë qërë, pse ajman? Ja me përhe gëvar, ja me përhe gëvar, fëk shtë koftyrën të qërë shë kështë si kompirë është. Për që është i barë. Shë shkanë. Këtu... Te Ministria Drejtësis, komandant... A, ja, s'kem nevoj për tonë, ja, s'kem nevoj, ja, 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 në vend tonë, qka të lip tana ka pake gjonë, vis drejtësi nuk gjonë këtu, s'kem nevoj, ja, ja, s'ka nevoj. Pe lom heq. E lom, pa, pa, s'navi në gjonë. Ashtu edhe... Ja, ja, nuk navi. Dikaster i... Nuk navi. E, tash, vim këtu është një dikaster i... Cili? I fuqishëm pak të Ministria Mbrenshme. Këtu i kam dy propozime, no, është dikaster i rëndësishëm, duhet të jemi shumë vigilent në këtë drejtim. Unë mendoj, kam dy propozime, propozime në një është... Për shamull mund tjetë qiljeta. Ose, kjo vajzë nga ullëqini, si e pa temrin kjo. Gjyste vullaj? Gjyste vullaj. Komendant, s'pë ma më sfedi ku po bazohesh? Qysh ku bazohesh, t'ja pëtollia? Ku, këtë dyja për shkarë? Ministria Brendshme është? Po, dhe po... Ajo, e kipo bunkerat? Po, po. Mirë ki, mirë ki. Shatë mërmenja, komendant, jes. Fol. Mi pas pas në luft që të bunkira. A, kur do është në bëtyvle, hisë, misë të që të kështë nëjtë. Edhe, e këshumoj të frontin këtë gjamirë. E, transportit, Ministria Transportit është Ministria Fundit. Ministria Fundit, po, është në e ti, kënë e shalon, për në e se. Për shamun? Këtu është aki pasë të sotën, për vizlim. Këtu e në Shqipëni, për më të kënos imi, për pasha, zote, për ngëm. Në transport edhe këtu kësa pas qef dikun që i e shpejt dhe për rrugë, e shë rrugën, e shë punimet që më për Shqipëri, e për shamë mundu më ndoj që Elvona Gjata me kombët e gata. Elvona Gjata, batë, batë. Luja Elvon, ministri është he, u bonë e ministri. Shka vëtë dërmenja? Mirë, mirë, Elvona, mirë, mirë. I lumë, bëthua? I lumë, i lumë shimë kombët. Po e lumë shimë kombë, ka temë se hamonë ishë bo, meni, shka. Hajë, shumë, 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 shumë,